Unë Albin Kurtin e du shumë. Ata shesin mend që s'kan. Gjatëm, unë po thamë këto në këtë me një shtëpi në dytë, cilën tash me vetë se e ke kriju në këtë kryshtetin tonë. Faleminderit, nësot e kam shkrua. Në profilin tim, mos më kërkoni saloneve, restoranteve, hoteleve, më gjeni rrugve, më shesh. Aty ku janë njerëzit? Aty ku janë vërtet... Ata që... Ndoshta... të njofin pak. Edhe duan, se une po e vrej se gjatë gjithë kohës qytetarët e thjesht janë ata cilë të respektojnë, duan edhe pavarësisht viteve, arrin të vlerësojnë. I besoj që ka njerëz hala që ruajnë kujtimet e mira nga shfaqjet e mira, i ruajnë kujtimet nga filmat ku kam luajt, pra ruajnë kujtimet për vepra që ja kom lëngë këti qytetit që nga 1969. E që gëzë një për juve gjatë. Dhe t'i lojë si tash me një kohë, në fakt juve ju hasim të ajse gjithë ditë këto në kërë qytet. Si është një ditë e zakonshme, një artisti i cili tash e diso vite, vetëse ka një pun tjetër, pun kje cila është e impunuar nga mos kujdesi dhe mos interesimi institucioneve tona. Kë nuk është letë, pohen vitet të tepërta, në bikurriz e ti prap mundohesh me qenë i gjallë, prap mundohesh me i tërgu populli se frymoj, jam dikun, shpesh kam shkrua dhe ndo skica, tërgimesh, që se keni let, as vështirë ta gjeni artistin, sepse jeton në lagjen ku tërbojnë plehrat në kurrizin e Dardanisë. Dhe nuk është e letë me dalë me një karrocë me libra që pa kusht i blenë e ti duesh mu zgjua herët me vazhdua shkrimin, me vazhdua atë që ta ka vënë Zoti si dhunë ti. Pra me vënë shkronja në letër, me përfundua një rutinë gjysmë ditore, dhe pas taj me zbrit shkallëve, me ecë rrugëve, trotuareve, me në zonë diku një vend, në një hi lisi, sepse janë vitet e mund me tra dilin kokë. E gjithë shka është e vështirë më e vështirë për juve? Pas taj me pritë ndoni blers ad hoc, ndoni njeri që thot mirë me ngjes apo mirë dita, do një lexues pasionant që të ka përcjell shkrime dhe don me i pas libra. Edhe kur gjithçka bëhet monotone, e marr të shtyp të linj, argëtoj vetveten. Po unë e di se argëton edhe këta njerëz që janë gjatë gjithë kohës në lëvizje këto. Sa arrin një artist si ju të arrit mbijetoj nga këto shitje cilat i realizon pikërisht në këtë kryshet? Po tani ka ardhë koha kur s'kam shpenzime dhe duhet më të kur dhe duhet vërtet me mund me janë ndihmu ati pensioni për 180 eurosh me do një pare që fiton nga librat. Por të shumëtën duhet me rujt për botim një libri tjetër, sepse populli s'ka faj, pëse unë qëto ditë rjedhi, pra rjedhi mëndime, fjallë, pra to i shkruj dikun, ta s'kan faj pëse unë, e kam atë dhunti, atë dëshirë, atë grim talenti të fjallës, që kur, e kom lënë atë grim talenti aktrimi që e kom pas aty. Se shë ordin që ndoj që, se shë tashmë teatron, si shë gjithë të aktor të rritë cilë të mundohë në një forma për tjetër? O, fatkeqësia me e madhe është.
që asë një aktor I ri nuk afrohet këtu. Asë një aktor I ri, po asë I mesëm, nuk ka arë me marë një liber prej kolegut vetë. E unë, kur kam lujt kryo role këtu, ata kanë qenë role minimale, epizodiste. Dhe tani, ata lujnë role kryesore këtu në teatër, dhe si bie në mend që ekziston një qun, apo një tjetër. Ashtë edhe ma tragjike, që ata pos e dramave, skenarve që lexojnë një libër nuk e marrin dorë. Unë kisha me kop, kisha me pëlcit, si ku te kisha pa kohën ti me bekimin të shqit libra. Ato dy libra I ka bekimin, nuk ka tjetër, të dyat I ka në shtepi. Por, më kishte pëlcit zemra, mos mu afru me ja marrë librin bekim femijët, me pasit që ka shkru, vetëm pe kurreshtjes, nështë jo që e kanë dashtë ma shumë të të tjerët. Por pe kurreshtjes, isha shku me marrë, me thonë, pa të shofë njerë, që ka shetë këj kolegu I më rrugëve? Pra, asë këtë kurreshtje nuk e kanë. Nuk e kanë. Ju, ata shesin mend që s'kanë. Ata shesin mos dijen e vetë që se kanë ble kur. Ti, për me shitë, duesh me ble. Për me ble, duesh me ledzu. Me ledzu. Për mu të rash pak, duesh me hongër. Që në lojqi, arrin që të shqehet, që të ketë buk në shtëpi me ngranë, me këtë punë që e bërë. Nuk për përmendet pjesën e pensionit, se e di se është diçka, që në fakti kështë është për të ardhë gjynaf, për të ardhë keq, për vendin tonë, për shtetin tonë. Moj qike, prej mës me gongë të libra, mas 3 ditë dhe kësha lupua. Moj qike e mirë, po mos me kona I munges, e ti bugjeti, s'kisha dojt me shqit libra. Se s'kom shqit kur, për kom lujtën të atër, kom pas një rogë, për s'kom pas rogë, kom pas një honorar, mbi rogin, apo në film, dhe e kom lidhë mund, tani nuk kom mundësh, dhe s'kom s'më e lijetua, prandaj e kom zjedhë rrugën, e librave. Dhe nga njerë kur ullim këtu, ja cingroj telja që të lis, i flotoran. E me men tje flotoran, a? Dhe këthe e emte, u dhe shkronjeve. Dhe I them Sander Prosit, cilin e kam njoft, 1972, këtu në këtë teater, kur erdhe Musafir nga Tirana. Dhe I them vetës, I e bon si Sander Prosit. Ai, po kalon kodra, lugje, male, mbi kal, me dy kuaj tjerë, të e bajt shkronjet. Pra në një mënyrë, apo tjetër, I them vetës je bo udhë shkronjesh edhe ti. Udhë shkronjesh dhe ju. Por duesh me jetu, dhe ma mirë është onë me dalë me shqit librin tim, shkronjat e mija, se me lutë filan pasaniku, si aj filan pasaniku, ti je 500 euro, të nesër me lafdro, thot ja kom dhonë 500.000 euro. Zoti Lajqi, në fakt, unë me qenë se bisedu me dhe maherët, edhe gjatë gjithë kohës e potencova se në këtë pjesë ka shumë qeveritarë tanë, ka shumë pushtetas tanë që dashtën apo s'dashtën do kalojnë këtej pari. Dhe më tregove që në fakt ka dhe ta tjilë që bënë si kur nuk njuhin fare. Pse? Kjo është me rënda. Se nuk besoj që një burr apo një grua mbi të 35-tat që nuk kanë dëgju për Çun Lajqin që se ka pa njëherë në një film Çun Lajqin apo në një shfaqje teatrore s'po them për librat se I kam 20 vepra që ata si kanë dëgju as njënën por se besoj që nuk kanë dëgjuar edhe këngët e mia lahutit që nga viti 69 në Radio Prishtinë. Sepse e kanë pa çunin që nga 1991-ta të recituar Gjergj Fishtin. Dhe kanë dëgjuar shumë mirë atë lahutin e malësisë
në atë lentën e vogël. Gjithë ne kemi në dëgjumë, fa. E, pra, dhe, më kanë pa me qinda herë, në koshare, tu i recitua Agim Ramadani. Tu i recitua edhe këtu në shtepin e rinis, këtu. Më kanë pa me përtubime, prekujtimore të heronjive. Ata njerëz, sot kalojnë kësa, kjënë deputet, të mos e milionera, po me qinë mishe, po. Dhe këthe në kokën anash dhe unë prej natit t'yne ja rizone dhe ma shumë qiftelis njësoj gati-gati si Delja apo Dashit që është kundë kumonën dhe shmja të rekë dhe menjë mi dhonë prejt këthe e kokën kënej se unë jam e ti nuk e qka të turpënohësh nëse e unë kokën vësë po turpënohësh në më të eshit vej përndime po tipëse nuk e këthen kokën kënejnë kur ti e ke muin sigurisht 5.000 euro se nga 3-4 komisioni jo në atë parlament pra e ka rogën si deputet 2.000 plus e mërë 3-4.000 tjera në pra to grupe tjera parlamentar dhe i dhimësit një liber me morë 15 euro që se mërë të unë po se mërë asa tje po me qenë se jemi të kjo pjesë keri rastis në i herë takoni qoftë tashmë kryeministrin e ri qoftë presidentën keni pas fatin ti takoni apo në është të kjo vizitojnë dhe i herë këtu në këtë shtëpin të ndë jo vetëm zonja Gërvala në një ditë në zedë verë është ndaluat ajo tema atje me shumë korekci e ka shua qantë në tokë ka marë në gëkë ka folë në mu edhe pse nuk e di a e din ajo se unë me i sufi me babën e saj shfaqën timet par Hamletin unë kam interpretuar në skenë i sufi ndjerë më ka përsjel në kitarë jashtë skenë dhe ka qenë sufle për shpiritës i tekstit s'ka më rritë ti the sepse jo vetëm më përshëndeti ishte me një shoqet vetëm dhe shkoj me dhe një shok për detë mirë sepse o të tjerë tu kalojnë po kalojnë edhe deputet që njofë mire, njofë e mire, së ndalën fare. O, kalojnë kolegët e mi që kam lujtë me të, o, së ndalën fare. O, kalojnë të poet që jam, për mos me thonë, mos me shqit unë men, e nga njerë dush mos, edhe me shqit. Edhe me shqit men. Nga njerë dush mos me qenë gjithë monë. Shumë i mirë, a? I mirë me të gjithë. Me gjithë. Së dush me qenë shumë modest, sepse në shtetin e vogël, ku popën e ke primitiv, pale të zushëm, po e tregove modestin tënde, a i të shkel kri. Pra kalujnë të poet që jem shumë maj mirë sa ta, o shumë maj mirë sa ta, që i kam të vepra poetike, o jam i shpërblymi për qakor të vdekja ime e mirë me shpërblimin matë matë që jep kjo Ministri e Kulturës, shmimin Ali Podrimi. Ata hisë e por në vjenë keqë, tu kalojnë se këthej në kokën ka unë. Ka njëri thonë këtheu, që po themi e morë libën. Po mi aftën të pak të një përshëndetje, mi se su bunë kja medi. Do ishte shumë në një zonë. I vetë njërë Daud Demogu, që i ka 2 metra burë, vjenë më përqafë, tu dhe i këte poshtë. Po si, si ishe këta? Mila imi, edhe i shkete, vjenë më përqafë, aj, bile, bile libat nga unë. Si ishe këta qëvritarët të në pulim? Sepse, me qenë se jemi në Kosovë, me dojë mos, nuk kemi si të ikim kësaj gjendjes aktuale dretit, qoftë në aspektin, politikë, po dhe në fusha tira, si ishe këta dy opozitarët të në tim? Janë duke bati shkojnë këtë vendin tonë? Unë këtë djaloshin e du. Dhe të donë Albin Kurti? Unë Albin Kurti në dushë. Vetëm njëherë njëhet, kur ka dhe kushërinim Ali Lajqi, unë recitova, i mbajti fjallim, një fjallë rasti për Aliju se ka pas deputet. Dhe unë recitova diçka, edhim për qafi dhe poli me mua. Madje i thash, ljargohu, këtu më ke arë, qeshi, thash se krejtë po më shajnë për ty, unë të përmbajnë letra, më shajnë mu. Unë i them, ja më rëku e ki një Albini, shko shajnë një Albini, pse mu? E du, ka shumë gabime, sigurisht. Unë
kam lukë diku një 100 e kusur, gati 150 roli, për 100 i kam dështu, për një 20 i kam pas të mirë. I ke pas i duhet? Pra që ato 20, mu më kanë bo artist me shpërblime të nduar në dushme të ishë Jugoslavis edhe për presidentet të Shqipëris. Pra kom bo vepra të vogla që kanë betën kujtes, mund t'i ketë edhe kytë dështimet 100, por a i ka 10 mira, pëse nuk janë numërojnë këto 10 të mirat, po pëse zgjohet kjo lavë e opozitës pe i gjumit me shamje dhe bin gjumë me shamje dhe urejtje kundër ti. Pra, pëse shqiptari nuk aprohet ata ustalartë që janë të maru një urë, e nuk thonë punë e marë mërë ustalartë, punë të mirë që janë keni të e banë. Që pastaj, mi a dhënë vrejtjet ku si janë ata gurë mirë. Pra, koha e ikune ndelë ma e mirë se koha e tashme. Po për zoni në smoni, që për shtipi e keni? Ajo është e mirë shumë. Këta dy të tandemë nuk e ndroj. Kur njët shqiptarë nuk kanë me pas njërës që ka me prezentu Kosovën si ata dytë. Pra, po themë. Ajo dështë ta mund të ketë ma pa gabime se ka shumë ma pak punë. Se kryeministri ka vërtet punë. Por, e kam shkrua dhe par dje, këmë bo një 3-4 kolumë në bisedë me Sahat Kullën e Tiranës, dhe i thonë me di, Edi Ramës, pse ti fletë me dreqin e me të birin, e jakë dhe në shpinën Albin Kurtit. Je bon si shtepia e barë. A të duket letë me falë toka? Sepse, kënë kështë me pas shumë ma letë, me falë veriju në Kosovës, dhe mja quë amanetin vend bashkimit evropian, edhe shtepis banë. Që të nesën, do të thëriste në atë shtepi ovale, dhe do të palenderonte. Por, i them një letra e dirams. Këtë mirë, zdo të aboja son. Shumë kishit me mdasht ju mu, sigur unë, ti kësha pas miliardat e veqet pacolit, dhe mu që gjdo ditë kanë ta shumë me falë pare. O, më kishit thonë, nuk ka njëri ma human se që ljaj, o, ma gjeni s'ka. Nuk po, besoj që asë do të veqet pacolit, falë asë litë para, pavarësisht është milioner. Jo, e kom rastis, më ka ndihmuar një herë një jetë, është i vetmi që më ka dërguar 2011 në festivalin e filmit në Berlinale. Me këpucët e ti, me robat e ti, kam defiluar të pihun e kuq. Më ka ndihmuar dhe me djenin time, ajsa unë di, ka ndihmuar me mija e mija kosovarë. Por, një mos kujdesje ndaj meje, se shqiptarës e ti, tjep me pi një herës tjep, dhe më herë të kretë e të asharë në unë. Pra, s'po them, gjatë tjetër për begjetin, por po them, ti kësha miliardet e ti, pra, po të falësha, pra, do të harrojësha diken me dhonë, ajë do të më shante. Në fakt, njerës si ju kanë dhonë shumë për këtë bandë, në që të orë kështë njëra prej fushave që bën ndryshime dhe bën promovim, një gjatë tjile keni bëjë ndër vite. Unë pëndaljen pak të kjo pjesë të cilë e di se ka qenë ndështë një ndër periudat më të fështira për ju, pavarësisht të pjesës së lënjes anash nga pushtetarët tonë për artistë si ju, ndojherë njëtë pësojmë edhe humbje të më dashurve tonë, të njerëzve cilët i duam edhe për cilët ndështë ta mendojnë, që dhe t'i kemi shumë gjatë pra më vetës. Mbja vojë, zësë unë e di si për ju ka qenë një ndër humbje të më të mëdha, dhe sigurisht ndështë ka qenë një përmbytje gogja e madhe për juve emocionalisht. Vazhdojnë në mërzi njëtë, sa është fështirë ndështë, apo arrinë që për mes kësoj qiftelije, sa dë pak të largoni atë mërzin, edhe atë mungesën e vojzës. Është fështirë.
Aprendi-me meio de fumio. Se você aprende a pré-me aparecia ele fumio, aprendi-me embora. A cor um cabo de que tu é cá uma foto. A cor um cabo de que. Como que tu a ser o único que nos jala, irmão. Acho-me com divino. De como andou a ser que tu profundou na de carreira ainda, de cantaria ainda. Como que tu é como passe. Chumer limbia. Shëndrohet në artë, shumë e dhimbja shëndrohet në vargë, në prosë. Dhe fatë mjësisht, këta dhimbje që e kom pasë, por dhe më ka ndimu si duke shumë, që e merujt këthjelësin e menjes, të zemës ka mujtë merujt se kam smundje zemë, më ka zgjanu shumë aorta. Por, e kam rujt këthjelësin e trunit tu e zbras shpirtin në vargë poezi ja kom shtu një liber vajzës kom vazhduhe kërejtësisht dhe vazhdimisht ta përkujtoj në vazhjet e përditshme gati më bosi rumi edhe pse kam lujtë rumin e rumi është sufisti i fundit. Rumi është poeti maj malë që ka njohë dhe bota. Dhe ti, kur i vdes shoku, mendimtari i jetës që i kishtë në mendimit e vetës sufiste, e ka atje, thot, në gjdo pikë shiu, në gjdo grimë së dhe, e sho, në gjdo ditë e sho. Kështu jam bavë unë. E flasë shpesh më të me fotografit e saja flasë me bijuterit e saja flasë me robat e saja që e këmur dhe njësëm rruve dhe ka njëm vjen rand dhe i kam ca të regjime kam vjen rand ku njerëzit po e blejnë libe në nëse kje piu helmin me fotografin tane sepse po mduke sikur po të shes ty. E rëmështë. Një mesaj për jush, si një prind, për gjithë fata prindër të ircit, është në një situatë të tila apo një tjetër, ku më bënë fëmijet të kjyre, që po besoj është dhindje cila është fështire për shkrujshme. Vove, është dush me qenë qëndresë e mave.